Prokurori I krimeve të rënda në Pejë Ersan Qavolli ka dhënë detajet e fundit lidhur me rastin e vrasjes së rëndë të gruas në Pejë. Ai tha se bëhet fjalë për një vrasje makabre dhe se rasti është shumë I ndjeshëm, bëhet fjalë për një vrasje makabre që ka ndodhur në qytetin e Pejës. Është sekuestruar arma me të cilën dyshohet se është kryer vepra penale, si dhe I pandehuri është ndaluar për 48 orë, ka thënë prokurori. Ai konfirmoi se kanë lëshuar urdhrin për autopsinë së ndjerës dhe se I dyshuari kryesor për kryerjen e veprës penale është bashkëshorti I viktimës. Kemi dyshime fillestare, mirë po për momentin nuk mund të lëshohemi më shumë lidhur me motivet. Edhe lidhur me këtë çështje gjatë fazës hetimore do ju njoftojmë me kohë për të gjitha informatat që konsiderojmë që janë të rëndësishme për publikun, mirë po në këtë fazë nuk mund të japim më shumë për mënyrën e kryerjes së veprës penale dhe lidhur me gjendjen apo trupin e së ndjerës. Është rast shumë I ndjeshëm. Keni parasysh që kemi të bëjmë me privimin nga jeta të bashkëshortes së të pandehurit dhe nuk mund të japim më shumë informata lidhur me mënyrën apo se kush ka qenë prezent në vendin e ngjarjes, tha ai. Prokurori shtoi se kanë bërë nxjerrjen e së kaluarës kriminale për të dyshuarin dhe konfirmoi se I njëti në vitin 2022 e ka pasur një rast të dhunës në familje. Ai nuk deklaroi nëse tre fëmijët e çiftit kanë qenë të pranishëm në banesë në momentin e krimit, por shtoi se tashmë të tre gjendjen tek familjarët e tyre.